Në Prishtinë është zhvilluar tryeza politike qendrore të aktuale të opozitës dhe opozitës në Kuvendin e Republikës së Kosovës organizuar nga kryeparlamentari Kadri Veseli, ndërsa për pasdite është ftuar mbledhja e kryesisë së Kuvendit me kryetaret e grupeve parlamentare. Kryeparlamentari Veseli theksoi bllokimin e punës së Kuvendit nga opozita me pretekst të kundërshtimit të katër marrëveshjeve në Bruksel të qeverisë së Kosovës me ato të Serbisë dhe marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Ne kemi kushtetutën e vendit, kemi ligjet me të cilat funksionon Kuvendi i Kosovës, i cili e ka edhe rregullorin e punës. Kundër të gjitha këtyre është blokada që ka marrë opozita, tha kryeparlamentari Veseli. Sipas tij, në Kuvendin e Kosovës aktualisht është një gjendje ku pakica parlamentare, përkatësisht 30 deputet, pretendojnë se kanë të drejtën të bllokojnë shumicën. Në tryezë kanë marrë pjesë përfaqësues të medias dhe të shoqërisë civile në Kosovë, analist, publicist, ligjërues, universitar dhe të ftuar të tjerë. Kuvendi i Kosovës është bllokuar nga aksionet simbolike, protestueset e deputetëve të opozitës në kundërshtim të katër marrëveshjeve me Serbinë dhe marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi dhe nuk ka arritur të zhvillojë asnjë seans në sesionin vjeshtor, ndërsa në këtë situatë seanca që ishte në agjendë të mbahej të premten është anulluar.